Në Shqipëri, presidenti Ilir Meta njoftoi sot se ka kthyer pas kërkesën e Ministrisë së Jashtme për autorizim për dhënie plot fuqie për grupin që do të negocioj me Greqinë marrëveshjen e re për detin. Presidenti shpjegoi se sipas tij kërkesa nuk ishte paraqitur në respekt kushtetutës dhe përcaktimeve të bëra nga gjykata kushtetuese për këtë çështje. Ministria e Jashtme reagoi duke shpjeguar se letrës së presidentit do t'i përgjigjet në mënyrë institucionale. Ndiqni për më shumë ollësi Armand Meron. Ndërsa gjatë ditës bëri publike përgjigjen që i kishte kthyer Ministrisë së Jashtme për kërkesën e saj për të pajisur me plot fuqi grupin që do të negocioj marrëveshjen e detit me Greqinë, presidenti Ilir Meta doli më pas në një konferencë të posaçme shtypi për të sqaruar personalisht situatën e krijuar. Zoti Meta theksoi disa herë se qëndrimi i tij do të jetë bazuar vetëm në kushtetutën dhe vendimin e posaçëm të gjykatës kushtetuese për çështjen e detit me Greqinë, kur rrëzoi në 2010-ën marrëveshjen e mëparshme. Kushtetuta dhe vendimi i gjykatës kushtetuese mbi këtë çështje jam jo vetëm për presidentin e Republikës, por për të gjitha institucionet shqiptare që përfshihen në këtë proces, vija e kuqe e detyrueshme për zbatim. Sipas presidentit janë të paktën tre momente të cilat në kërkesën e Ministrisë së Jashtme nuk përmbushin detyrimet kushtetuese dhe ligjore. Fakti që objekti i kërkesës nuk është qartësisht i përcaktuar dhe nuk shoqërohet me harta dhe një projekt marrëveshje, mungesa e emrave të negociatorëve dhe jo vetëm institucionet nga të cilat do të përzgjidhen, si dhe nevoja për një përcaktim më të qartë të metodologjive mbi të cilat do të zhvillohen negociatat. Presidenti nuk mundet kurrësi të firmos një letër të bardhë dhe njëkohësisht edhe me disa probleme të cilat ka nevojë të saksohen sipas vendimit të gjykatës shtetësuese, sikurse është bërë tashmë publike dhe letra dhe përgjigjet që institucioni presidentit i ka dërguar Ministrisë për Evropën dhe punët e jashtme. Presidenti Meta përsëriti disa herë se ishte detyruar të fliste publikisht për të evituar keqkuptime dhe spekulime aq më tepër kur siç tha ai, bëhet fjalë për një çështje delikate dhe që kërkon një zgjidhje të qëndrueshme. Më vjen keq për këtë debat dhe për këto sqarime që më duhet të jap edhe për para jush, por nuk mund të bëhem pjesë e asnjë cënimi të kushtetutës, asnjë shkelje të vendimit të gjykatës kushtetuese dhe asnjë bashfaqësie edhe padashje me cilin do, i cili nuk dëshiron ose i lexon ndryshe vendimin e gjykatës kushtetuese për këtë çështje. Ministria e Jashtme reagoi më njëherë duke u shprehur se po shqyrton letrën e presidentit dhe se çështjeve të ngritura prej tij do t'i përgjigjet në rrugë institucionale. Ministri shpjegoi se zëdhënësia është i angazhuar për të vijuar bisedimet dhe konsultimet e nisura me presidentin e Republikës për të gjitha çështjet me interes për këtë proces, duke saktësuar se bëhet fjalë për një proces kompleks i cili kërkon qetësi, maturi, institucionalizëm dhe jo projektimin e një anormaliteti që nuk ekziston, përfundon deklarata e ministrisë. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.